Varg Festival mblodhi sërish miq dhe dashamirësit e librit në natën e tij të tretë dhe të fundit, njëkohësisht në mjedisin e hapur të Muzeut Historik të Shkodrës. Teksa pjesë e këtij takimi letrar u bën autor librash si Rozafa Shpuza, Andris Leskaj, Arben Prendi, Suad Arilla, Lojar Kume dhe Liza Brozi, ku përmes bashkëbisedimi sollën në fokus diskutimet rreth letërsisë dhe zhvillimeve të saj. Kam parë shumë emra të rinë të përfshirë. Kam parë në çdo lloj qyteti bregdetar që nga Durrësi edhe deri Vlorë, Sarandë dhe shumë interesante sepse dikush po kujdeset për librat, për kulturën, për vargjet e reja dhe për vlerat e vërteta që ka poezia shqiptare. Është interesante dhe unë po gëzoj dhe ndjehem falendërues që jam përzgjedhja juaj. Është ndër herët e pakta, ndoshta e para herë që unë jam para publikut Shkodran, veç Shkodran dhe para publikut Shkodran për herë të parë, por sidoqoftë është gjithmonë të sigurt ti merr ftesa në festivale të tilla dhe ke mundësi të shprehësh për letërsisë tona që bën më të mirë. Momentalisht jam në përfundim të botimit të librit të dytë. Libri i parë me të vërtetë ka pas një sukses të mirë dhe shpresoj që edhe i dyti të lexohet dhe të pëlqejë. Për trenet me rallë, Varg Festival solli në Shkodër disa nga shkrimtarët e momentit, nga Shkodra dhe qytetet të tjera, duke sjell një frymë poetike në komunikimet me audiencën, ndërsa kjo iniciative e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit është një nga stacionet e verës Kultart 2023, duke sjell artin dhe kulturën më afër me publikun.